Sa shpejt kemi arritur tek mësimi 4, a ju besot, i prirur nga përjetësia, a ju ka pëlqyer? Nëse ju ka pëlqyer deri këtu, do t'ju pëlqejë dhe ajo që do të vijë më pas. Sepse tre më të bukurat do të vijnë më pas. Dhe për këtë arsye e bëjmë këtë, sepse duam të studiojmë këto mësime. Por e dini, libri ka plot gjëra të cilat nuk mund t'i trajtoj nga libri, sepse kam të pamundur. Dhe para dy netësh për pak hoqa dorë, dhe gruaja ime e mirë Liza më uli dhe më tha: "John, këtë libër nuk e predikon dot të gjithë në 6 mësime." I thash: "Ke të drejtë." Pra ka plot gjëra që nuk do t'i përmend fare. Për shembull, kur flasim për trupin e përlëvduar, kur flasim për transmetimin e qellë dhe periudhën 1000 vjeçare të mbretërimit të Krishtit dhe të gjitha këto gjëra të mrekullueshme. Ato janë shumë mirë të trajtuara në libër, prandaj shpresoj shumë që ju ta lexoni këtë libër. Por dua që të përmend shpejt e shpejt qellin. Duhet të flasim pak për qellin, në rregull? Prandaj duhet ju çoj tek vargu që më pëlqen nga shkrimi, që përshkruan mirë qellin. Ky është Hebrejve, kapitulli 12, vargjet 22 deri 24. Dhe këtë shkrim e kam bërë në formë liste. Në fakt, kjo është fjalë për fjalë, prothuajse fjalë për fjalë. Ka disa gjëra të përjashtuara nga shkrimi, por këtu kemi Hebrejve 12 që thotë: "Por ju ju afruat malit Sion." Do ta dëgjoni shpesh tek dy mësimet e ardhshme. "Por ju afruat malit Sion dhe qytetit të Perëndisë së gjallë, Jeruzalemit qellor." Tani shikoni çfarë ndodhet atje në qytetin e Perëndisë, dhe Morisë e engjëve. Sa më pëlqen kjo, dhe Morisë. Perëndia thot Moris, pra është një numër i madh, kuvendi i përgjithshëm. Kush është kuvendi i përgjithshëm? Unë personalisht besoj se janë shenjtorët e dhjatës së vjetër që dolën nga gjiri i Abrahamit dhe kishës së paralindurve. Këta janë shenjtorët që tashmë kanë marrë shpërblimin e tyre. Pastaj kemi Perëndin, sigurisht, dhe kemi edhe frymërave të drejtëve, që u bën të përsosur. Mos harroni këtë se do të flasim pas pak. Pastaj kemi Jezusin, dhe sigurisht gjaku të spërkatjes që flet më mirë se ai Abelit. Kush janë frymrat e të drejtëve që u bën të përsosur? Unë besoj se këta jemi ju dhe unë. A nuk thot Bibla tek Hebrejve 4:16, le t'i afrohemi pra me guxim fronit e hirit? Aty nuk flitet për ne pasi largohemi nga kjo jetë. E kam fjalën për ne në këtë çast. Ju mund të vizitoni fronin shpesh. Ju mund të shkoni sa herë të doni. Portat janë plotësisht të hapura për ju, sepse ju jeni një nga të tijët. A është e mrekullueshme kjo? Sa më pëlqen. Pali tha këtë gjë. Kjo ishte pak më tepër se sa vajtja para fronit në lutje. Pali e tha këtë te 2 Korintasve 12:2. Ai tha: "Di një njeri në Krishtin para 14 vjetësh, asë në trup se di, ai është trupit se di, Perëndia e di, dhe ky njeriu rrëmbyej gjë në të tretin qell. Duhet të mbani mend, ne do të kemi trupa, nuk do të jemi si shpirtra që pluskojnë mbi re, ne do të kemi trupa. Ne do të kemi krah, do të kemi duar, do të jemi fiksi Jezusi kur ndërvepronte me dishepujt pasi u ringjall nga të vdekurit. Ne do të jemi fiksi ai, sepse kur ai të shfaqet, ne do të jemi fiks si ai." Më pëlqen kjo. A nuk është e bukur? E dini, një nga shokët e mi shumë të ngushtë. Kam shumë vite që e njoh këtë njeri. Ai është pastor shumë i madh dhe ka qenë në departamentin e policisë së Los Angelesit dhe natën e tij të parë në shërbim në tetor të 1979-s, ai u kthye në shtëpi. Dhe vdekja kishte pllakosur nga do. Dhe shoqja ishte tek një cep i shkallëve dhe po qante dhe po ngashërente. Ai mori vesh se djali i tyre 10 vjeçar që po shikonte ndeshjen e futbollit të së hënës mbrëmje, aksidentalisht, dhe ata nuk e kishin kuptuar, e futi në vask televizorin e vogël portativ. Ai vdiq. Kur miku im e gjeti atë, ai tha: "E di, unë isha i përgatitur për urgjenca dhe po ta kisha gjetur djalin tënd ashtu, do ta kisha shpallur të vdekur dhe do të merja funeralin." Por ai nisi të lutej dhe më në fund erdhën infermierët dhe për 45 minuta vija e EKG-s ishte një vije drejt. Ai vazhdoi të lutej dhe më në fund ai tha, pasi ishte lutur për 45 minuta: "Perëndi, nuk kam besim, por ka një besim tjetër, dhuntia e besimit, tek Epare Korintasve kapitulli 14. Më duhet ai besim." Dhe ai tha se ju duk sikur diçka i ra në kokë. Dhe kur arriti pak a shumë këtu, ai tha: "Do të jetosh dhe nuk do të vdesësh." Dhe krejt papritur zemra nisi të rrihte dhe vija të bënte bip bip. Ata e çuan me vrap në spital dhe ngjyra e mishit të tij kishte ndryshuar, nga çfarë ngjyre merr gjithsesi. Syt ju hapën sërish gjithçka. Ai e çoi në spital dhe mendoi: "Ua, çfarë mrekullie." Por doktorët e futën në një dhomë dhe i thanë: "Nëse djali yt, nëse mbijeton inteligjenca e tij do të jetë 0.1, sepse trupi i tij po shpërbëhej." Kishte inde nga veshka që dilte nëpërmjet kateterit, diçka e tillë. Trupi i tij po shpërbëhej. I biri qëndroi 7 muaj në koma. 7 muaj pasi lutej, luante muzikë adhurimi. Ai hapi syt. Dhe miku im e pa dhe i tha: "Si e ke emrin?" Ai tha: "Si e kam emrin unë? Sa kemi numrin e telefonit? Cili është numri që kishim dikur?" Dhe ai filloi t'i thoshte të gjitha me radhë. Ky djalë i ri u diplomoa si president i klasës së tij në gjimnaz. Ai u diplomoa me 4.0 në UCLA dhe shkoi në shkollë biblike. Por gjëja interesante është që kur ai u kthye i tha babait të tij: "Baba, kur televizori ra në ujë, unë nuk ndjeva asgjë." Një ëngjël më kapi nga krahu i djathtë dhe më ngriti nga trupi. Kalova nëpër një tunel me një shpejtësi të jashtëzakonshme.
A i tha, këmbët e mi ndaluan vërtet mbi një rrugë të bërë nga ari pastër. A i tha, nuk ishte rrugë prej ari, ishte ari kulluar. A i tha që pa një qytet gjigant shumë i bukur. A i tha që po bëshin ndërtime. A i tha se ishin gjithë njerëzit e familjes që kishin vdekur, ose mi që kishin vdekur që e njihnin Zotin, që dolën më pritën kur këmbët e mia u ndalën mbi këtë rrugë. Kishte zhurm dhe krejt papritmas turma u nda dhe ja ku erdhi Jezusi. Dhe ai tha, Jezusi më bëri turin e qellit. Dhe ai tha, baba, unë pash vërtet disa nga shtëpitë tona dhe nuk ishin të mbaruara. Dhe ai tha, e pyeta Jezusin për to. Dhe ai më tha, për çdo vepër bindjeje që prindrit e tu tregojnë ndaj meje në tokë, ata i shtojnë një tjetër pjesë shtëpisë së tyre. Dhe më pas Jezusi hapi një perde, ai tha se duket si perde. Dhe i tha, duhet të kthehesh, baba yt po të thret. Dhe ai tha, por të kam thirrur që të jesh predikues. Dhe ai u kthye dhe tani është i martuar dhe ka dy fëmijë. Por gjithsesi, qelli është një vend i vërtet, ashtu si ferri është një vend i vërtet. Është vend shumë shumë i vërtet. Njerëz që unë jo, që kanë shkuar atje, thonë se në qell ka ngjyra që as i kemi në tokë. Jam shumë i gëzuar sepse unë ngjyrat i kam problem. Disa thonë se si dallojnë ngjyrat. Nuk besoj se janë dhe aq keq. Por gjithsesi atje ka lule, lule që nuk i kemi në tokë. Ato thonë se kur ecën mbi bar, bari kthehet prapë siç ishte. Gjithçka është e gjallë në qell. Mund të ecësh në ujë në qell. Ka shumë gjëra të mrekullueshme që i kam dëgjuar nga miqtë që kanë shkuar atje dhe janë kthyer ose njerëz që kanë shkruar për të. Më pëlqen shumë kjo temë, por gjithsesi ne duhet të flasim për këtë pjesën e shtëpisë që po ndërtohet. Në rregull? Dhe këtu dua të përqendrohemi në pjesën tjetër të këtij mësimi. Dua ta bëj këtë. Dhe për ta bërë këtë, dua të flas për besimtarët që thirren tek froni i gjyqit të Krishtit, gjyqi i besimtarit që tani jetë tutje dhe do të jetë mirë. Dua të kaloj tek e dytë Korintasve. Dhe tek e dytë Korintasve kapitulli 5, vargu i 3, Pali shkruan dhe i thot: "Por ne kemi zemër dhe na parapëlqen më tepër ta lëm trupin dhe të shkojmë të banojmë pranë Zotit." Atëherë gjëja e parë që dua t'ju tregoj është që nuk ka dyshim që Pali po u drejtohet vetëm të krishterëve. Nga e dim këtë gjë? Sepse kur një jo besimtar ta lërë trupin, a i shkon në ferë, si që kemi parë në dy mësimet e kaluara. Vetëm ata që ka një mardhënje të sinqertë shpëtuese me Jezus Krishtin për mes gjakut të ti dhe pushtetit të ti banojnë pranë Zotit. Por ne e dim se këtu Pali nuk flet për jo besimtarët, por flet për besimtarët, apo jo? Tani kalojmë tek vargu 9. A i tha, prandaj edhe ne kemi për nderë. Nderë do të thotë thjesht qëllimin, ti pëlqejmë ati, qoftë duke banuar në trup, qoftë duke e lënë atë. Mua më pëlqen kjo, që ti pëlqejmë ati shumë. E dini, më kujtohet një histori që ka ndodhur para shumë vitesh. Addisoni mbush 30 vjeç këtë vit. Unë jam shumë krenar për të. Ai ka fëmijë shumë të bukur. Është baba shumë i mirë. Baba më i mirë se unë. Por mbaj mend që kur ishin, më duket se ai ishte 17 vjeç. Mendoj se më të vogli në ato kohë kishim 9 vjeç dhe të katër djemt po hanin dark dhe Zoti ma kishte vënë këtë në zemër që t'i thosha atyre. Dhe u thash, a e dini djema se ju nuk mund të bëni asgjë, që do të bëj maman tuaj dhe mua t'ju duam më tepër nga që duam? Dhe ata than, mirë, unë i thash, a e dini se nuk mund të bëni asgjë, që të bëni mua dhe maman tuaj që t'ju duam më pak nga që duam? Ata than, mirë, por më pas i pash dhe thash, por ju e vendosni se sa shumë kënaqemi ne me ju. Dhe të gjithë bën, e dini, ju nuk mund të bëni dot asgjë për ta bindur Zotin, t'ju doj më tepër nga çdo. Dhe nuk mund të bëni asgjë për ta nxitur, t'ju doj më pak nga çdo. Si bitë ti. Por ne kemi përgjegjësinë për kënaqësinë që ai merr nga ne. Për këtë arsye Pali tha tek e 2 Korintiasve 5, vargjet 10 dhe 11. Prandaj edhe ne kemi për nder t'i pëlqejmë atij. Pse? Pse duam t'i pëlqejmë? Sepse. Këtu kemi fjalën sepse. Sepse ne të gjithë. Kush janë ata të gjithë këtu? Ai po flet vetëm për të krishterët. Duhet të shfaqemi para selisë së gjykatës së Krishtit, që secili të marr shpangimin e gjërave që ka bërë me anë të trupit, në bazë të asaj që ka bërë, qoftë në të mirë apo në të keqe. Duke ditur pra frikën e Zotit, ne bindim njerëzit. Këto janë fjalë me peshë. Ne si besimtar do të qëndrojmë para selisë së gjykatës së Krishtit. Po të shihni fjalën selia e gjykatës, kjo është fjala greke. Bema. Si përkufizohet kjo fjalë? Është një platformë e ngritur me disa shkallë dhe zakonisht ka edhe një poltron, e përdorur nga qeveritarët kur i drejtohen një asambleje, shpesh për çështje gjyqësore. Pra me fjalë të tjera, autorët e Biblës duhet të kenë parasysh se po mundohen që të tregojnë atë që Perëndia u ka zbuluar, me fjalë që njerëzit të mund të kuptojnë. Dhe në fakt romakët ishin përgjegjës për këtë. Kalojmë tek tjetra. Ishte poltrona gjykuese e një gjykatësi lokal në perandorinë romake. Është vendi ku Pilati dha gjykimin e tij lidhur me Jezusin. Atëherë dua të kthehemi pas e të bëjmë një përsëritje. Gjykimi, nëse mbani mend, që nga mësimi i parë është thjesht një vendim. Thoni të gjithë vendim? Pro ose kundër që është rezultati një hetimi.
Pra gjykimet ose vendimet që do t'ju jepen besimtarve tek selia e gjykatës do të jenë të përjetshme. E mbani mend? Gjykimet e përjetshme, vendimet e përjetshme. Apo më ndiqni? Pra edhe për besimtarët, gjykimet që do të jepen atë seli do të jenë të përjetshme. Me fjalë të tjera, nuk do të ketë kur ndryshime, nuk do të ketë kur tjetërsime, nuk do të ketë kur rishikime. Ato do të jenë të përjetshme. Jakobi bën një deklaratë. Ai thotë, sepse çështja jeta juaj është avull. Nëse Jakobi do të ishte gjallë sot, nuk besoj se do ta kishte shkruar kështu. Do ta kishte shkruar ndryshe. Ai do të thoshte, sepse çështja jeta juaj është zero. Pse? Sepse ne dim diçka. Nga matematika e thjeshtë që Jakobi nuk e dinte dhe kuptonte. Që është kjo? Çdo numër i fundëm i pjesëtuar me përjetësinë është bara zero. E qartë? Kjo është matematikë e thjeshtë, e kuptoni? Pra po të marrim 80-ën dhe ta pjestojmë me infinitin, do të dalë 0. Po të marrim 120 vite, ta zëmë se ju do të jetoni 120 vite, që është kohë shumë e gjatë, po ta pjestoni me përjetësin, do t'ju dalë 0. Pra e dini që do të thot a i këtu? A i po thot se ajo që do të bëjmë në këtë 0 ko, do të përcaktoj se si do të kalojmë përjetësin. Kuptoni? Pra ndaj e dini, ja cila është e vërteta që duhet kuptojmë. Ajo që bëjmë me kryshin, përcakton se ku do të kalojmë përjetësinë. Të gjithë e dim, në ferr ose në qell, apo jo. Por mënyra se si jetojmë si besimtar përcakton se si do të kalojmë përjetësinë. Apo më ndiqni? Më lejoni t'ju ndihmoj të kuptoni sa gjë madhështore është kjo. Jo gjë madhështore, po sa ngazëlluese. Ta zëm se do t'ju shoh dhe po të them në rregull. Mënyra se si do të jetoni për 24 orë të ardhshme, për një ditë, do të përcaktoj mënyrën se si do të jetoni për 1000 vite këtu mbi tokë. Ta zëm se ne mund të rrojmë deri në 1000 vite, dakord? Pra makina që keni, lagja ku banoni, fqinjet që keni, lloji shtëpisë që keni, panorama nga banesa juaj, njerëzit me të cilët punonin, puna që keni, për 1000 vite të ardhshme do të përcaktohet nga mënyra se si jetoni këto 24 orë. Si do të jetoni këto 24 orë? A do të jetoni si të vi apo do ta jetoni me një qëllim? Ju do të jetoni me një qëllim të madh apo jo? Megjithatë kjo nuk krahasohet fare me atë që po flasim, sepse një ditë e pjestuar me 365 ditë, numri ditëve në 1000 vjet del prapë një numër i fundëm. Do të vazhdoj pak më tutje. Ta zëm se do t'ju shoh dhe do të them, mirë. Mënyra se si do të jetoni për 24 orët e ardhshme, një ditë do të përcaktoj mënyrën se si do të kaloni 1 milion vite të ardhshme. Ne as mund t'i kuptojmë këto 1 milion vite. Pse? Sepse Adami ishte 6000 vite më parë, Abrahami ishte 4000 vite më parë. Ne nuk kemi asnjë pikë referimi, por puna që kemi, kolegët tuaj të punës, ajo që do të bëni, lagja ku banoni, makina që ngisni, ata që keni përfshinj, panorama e shtëpisë tuaj, të gjitha këto gjëra do të përcaktohen për 1 milion vite nga mënyra se si do të jetoni këto 24 orë. Si do ta jetoni këtë ditë? Do ta jetoni me qëllim në vetvete apo jo? Megjithatë, kjo nuk është asgjë krahasuar me atë për të cilën po ju flas, sepse një ditë pjesëtuar me 365 milion ditë, numri i ditëve të 1 milion viteve, del gjithsesi një numër i fundëm. Ajo që bëjmë në këtë zero kohë përcakton se si do të kalojmë përjetësinë. Apo më kuptoni? A flet ti ose një njëri yt një gjuhë tjetër përveç anglishtes? A dëshiron të tjera mësime të furnizuara nga John dhe Liza Bevir? Hyr te cloudlibrary.org, faqe për transmetim video shfalas dhe shkarkim materialesh. Për zgjidh gjuhën tënde, zgjidh materialin e dëshiruar nga biblioteka e madhe, libra elektronik, video mesazhet, libra dhe mësime audio, programe televizive, bibla dhe të tjera. Për më tepër kliko te cloudlibrary.org. A mund të jetë kjo arsyeja përse apostulli Paul na nxit me urgjencë që të marrim shpërblimin ton maksimal? Shikoni se çfarë thot këtu. Ai thot: "Vraponi në mënyrë që ta merrni." Dhe kushdo që merr pjesë në gare përmban veten në të gjitha. Ata pra për të marrë një kuror që prishet. Kurse ne për një kuror që nuk prishet. Kini parasysh që këtu po lexoj fjalën e Perëndis. E qartë? Ai tha që ne të jetojmë në mënyrë ta tillë që ne të marrim shpërblimin maksimal të përjetshëm. A e kuptoni këtë gjë? Ose shpërblimin maksimal. Shikoni se çfarë tha apostulli John në vitet e tij të fundit. Në fakt, rreth të 90-tave kur i shkruan këto fjalë, dhe sa veta njihni ju që kur arrin në këtë moshë kanë një urtësi adhërore. Me fjalë të tjera, ju duhet t'i dëgjoni, sepse ata dinë të thonë shumë pak fjalë, apo jo? Shikoni se çfarë tha Johni. A i tha, vështroni veten tuaj që të mos humbim ato që punuam. E mbani mend që Pali këtë e krahason me skualifikimin, që pas ju predikoj të tjerve të mos skualifikohen për vete. Vështroni veten tuaj që të mos humbim ato që punuam, por të marim pak të plot. Pra këtu Pali flet prap për shpërblimin, por vini re që e quan atë pag të plot. Atëherë, që a i të thot, pag e plot, çfarë do thot? Ka një skenar me pag të pjesme. Dhe skenar pas një pak. Ashtë interesante që ai nuk thot jetoni në mënyrë të atill që të merrni një pak të pjesme?
Pse nuk e bën këtë? Sepse Perëndia, më dëgjoni këtu. Perëndia do që të merrni pagën e plot. Pra, mund t'ju them që si baba, kur djem ti kishim të vegjël dhe banonin me ne, në fakt kam ende disa prej tyre që banojnë në shtëpi me ne, apo jo Alek? Hey, ne jemi familja italiane. Djem të jetojnë me ne derisa martohen. Pra, kur i kishim djem më të vegjël, mbaj mend. E mbaj mend shumë qartë, dini? I pash dhe ju thash. Djema, duat ju shpërblej vërtet. Por si baba i mirë, nuk do t'ju shpërblej po nuk e fituat, ose po nuk e merituat atë. Sepse, nëse e shpërblej tim birë, nëse s'ka fituar apo merituar atë, unë ja heq motivimin. Sa për ju shë dini që motivimi është një gjemir, e po edhe Zoti Ati është një loj. Për këtë arsye, a i në nëzit për mes këtyre burave. Vraponi me një qëllim. Jetoni në mënyrë të atil që të merë një pagën e plot dhe jo pagën e pjesme. A mund të thoni një amen për këtë? Se ndodhë kështu? Sepse ne shikojmë tek apostulli Pal që i shkruan në kishës në Korint. O, kjo është e mrekullueshme. Ky varg është një thesari madh. Pali tha, ju jeni ndërtesa e Perëndis. Thoni të gjithë ne jemi ndërtesa e Perëndis. Këtë do ta shohim në mësimin e radhës. Në rregull? Ju jeni ndërtesa e Perëndis. Sipas hirit të Perëndis që mu dha si arkitekt i urtë, un kam hedhur themelin. Vini re që Pali thotë se është arkitekt. Dhe një tjetër ndërton mbi të. Vini re që edhe të tjerët do të ndërtojnë mbi të. Dhe për këtë do të flasim mësimin e radhës. Por se cili të ketë kujdes se si ndërton mbi të, sepse askush nuk mund të hedhë themel tjetër përveç ati që është hedhur, i cili është Jezus Krishti. A ishtë themeli dhe guri qoshes, apo jo? Por Pali vazhdon duke thënë, dhe në qofë se dikush ndërton, pra ka fjallën për çdo besimtar, ne jemi të gjithë ndërtues, në qofë se dikush ndërton mbi këtë themel, ar, argjend, gur të çmuar, këto janë të përjetshmet, dru, san, kasht, këto janë të përkohshmet. Pra Pali thot, ju keni zgjedhje, në çdo çast të jetës tuaj, a do të ndërtoni për të përjetshmen, apo do të ndërtoni për të përkohshmen. E kuptoni çdo them? E dini çfarë? Për ata që prej jush më njohin personalisht, unë jam një njeri që pëlqej pushimet. Pse? Sepse unë e bëj me qëllim, sepse e di çfarë thot Zoti për rëndësinë e shabatit. E kuptoni? Pra me fjalë të tjera, kur pushon, pushon mirë, kur luan, luaj mirë. Ne bëjmë gjithçka për lavdinë e Perëndis. Pra mund të përdorni materiale nga më të ndryshmet. Mund të ndërtoni jetën tuaj vetëm në mishin tuaj për të përkohshmen, ose mund të ndërtoni jetën tuaj për të përjetshmen. Nëse jeni si për Mars, ose si për Mars, duhet ta shihni biznesin si një mënyrë për të ndërtuar mbretërinë e Perëndis. Nëse e shikoni biznesin si mënyrë për të fituar që të bëni një jetë rehatshme, gjithçka që është e fshehur do të zbulohet. Motivet tuaja do të zbulohen. E dëgjova atë. Mirë, po le të vazhdojmë leximin, sepse dita do ta tregojë. Sepse do të zbulohet në zjarr dhe zjarri do të provojë veprën e secilit e çlloji është. Nëse i vë zjarrin floririt, argjendit, gurve të çmuar, çfarë ndodh? I bën të pastër. Nëse i vë zjarrin drurit, canës, kashtës, zhduken. Zjarri do të provojë veprën e secilit e çlloji është. Lloji i përjetshëm. Në rregull? Në qoftë se vepra që dikush ka ndërtuar mbi themelin qëndron, ai do të marr pagë. Thoni të gjithë pagë. Shpresojmë të jetë një pagë plot apo jo? Pra në qoftë se vepra e dikujt digjet, do të pësoj humbje. Por ai vet do të shpëtohet. Ai vet do të shpëtohet, por si përmes zjarrit. Shikoni se çfarë thuhet në një përkthim tjetër. Do të shpëtoheni, por me vështirësi. Zoti nuk do që të shpëtoheni me vështirësi. Zoti do që t'ju shpërblej. Ai thot siç i thash unë fëmijëve të mi. Ai thot, dua që të merrni pagën e plot. A ndjeni zemrën aty këtu? Ai thot, ju jeni bitë e mi, dua të të shpërblej apo jo? Nuk dua që puna jote të digjet. E dini që ne amerikanët përgatitemi për pension. E dini kjo nuk është gjë pa mend. Bibla thot që njeriu i urtë lë trashëgimi për fëmijët e tij dhe fëmijët e fëmijëve të tij. Por e imagjinoni pak. Në ditën që do të dilni në pension, banka juaj të mbyll dyert. Në po të njëjtën ditë, tregu i aksioneve pëson kolaps të plot. Në po të njëjtën ditë, sigurimet shoqërore, në ditën që ju do dilni në pension, falimentojnë. Nuk mund të bëjnë më pagesa. Ne nuk e imagjinojmë dot këtë gjë, sepse kemi ndonjë program qeveritar që mund të na shpëtojë nga kjo. Por ama ky është përshkrimi që përdor Perëndia përmes apostullit Pal për të treguar se si disa të krishterë do të hyjnë në përjetësinë e tyre. Ata do të shpëtojnë, por me vështirësi, si përmes zjarrit. Prandaj ne duhet të jetojmë me një qëllim. Për këtë arsye Gjoni na nxiti. Janë fjalët e fundit që ai shkroi. Jetoni në mënyrë të atill që të merrni pagën e plot. A mund të thoni amen? Amen.
Jo vetëm që fjalët tona dhe veprat tona do të shqyrtohen, por edhe mendimet, motivet dhe qëllimet tona. Do t'ju tregoj përsëri këtë. Shikoni e 2 Korintasve 5:10 në Bibël. Sepse në të gjithë duhet të shfaqsohemi ashtu siç jemi dhe jo si mendojnë të tjerët se jemi. Para se lisë së gjykatës së Krishtit që secili të marrë shpengimin e gjërave që ka bërë me anë të trupit. Shikoni këtë, në bazë të asaj që ka bërë, qoftë në të mirë apo në të keqe. Kjo është e fuqishme, apo jo? Jezusi tha këtë gjë, ai tha, sepse nuk ka të fshet, motive tona, ka dhe një vend tjetër tek Luka 2, që au tregova në mësimin e kaluar, që nuk do të zbulohet, as sekretet që të mos njihet dhe të dalë në dukje. Për këtë arsye është gjë kyçe që besimtarët të dëgjojnë me kujdes. T'ia vënë veshin dhe të fshehin në zemrën e tyre fjalën e Perëndisë. A doni ta dini pse është kaq e rëndësishme? Sepse fjala e Zotit. Shikojeni këtë te Hebrejve kapitulli 4. Sepse fjala e Perëndisë është e gjallë dhe vepruese, më e mprehtë se çdo shpatë me dy tehe dhe depërton deri në ndarjen e shpirtit dhe të frymës. Dhe është në gjendje të gjykojë mendimet dhe dëshirat e zemrës. Për këtë arsye po ju them se më pëlqen të kaloj çdo ditë kohë me fjalën e Perëndisë, sepse çfarë bën ajo? Ajo shoshit, ajo analizon, ajo gjykon, ajo zbulon mendimet e gabuara që motivet e mia kur të vi dita ime të jenë të mira. Unë ju këshilloj që të gjeni kohë çdo mëngjes për fjalën e Perëndisë, që ta bëjmë këtë gjë, që ta kaloni ditën tuaj me mendimet e duhura, me qëllimet e duhura, me motivet e duhura. Apo më ndiqni? Po pse? Sepse Bibla thot, po të gjykonin veten ton, nuk do të gjykoheshim. A mund të thoni amen për këtë? Pra gjykimi jetëson nuk do të lërë asgjë të mbuluar. Gjithçka do të duket qartë në dritë. Për këtë arsye Pali e quan selinë e gjykimit si frika solemne e Zotit. Ajo do të jetë një hetimi i mtësishëm i motiveve, fjalëve, qëllimeve, mendimeve dhe veprimeve. Prandaj për këtë arsye Pietri na thot, dhe mua m'pëlqen shumë, ai thot: "Prandaj vëllezër, jeni të zellshëm. Thoni të gjithë jeni të zellshëm. Aq më shumë ta përforconi thirrjen dhe zgjedhjen tuaj, sepse duke bërë këto gjëra nuk do të pengoheni kurrë." Sepse kështu do t'ju jepet të hyni begatisht. Thoni të hyni begatisht. Në mbretërinë e përjetshme të Zotit dhe shpëtimtarit tonë Jezus Krisht. Kjo hyrje e begat është të lumtë shërbëtori mirë dhe besnik. Kam patur një vegim dhe do ta mbyll me këtë. Në këtë vegim pash ushtritë e qellit që po marshonin në rrugët e qellit. Ishte një lloj si romakët kur ktheheshin dhe pushtonin një territor ose një vend. Ata vinin me plaçkën atij vendi me vete. Dhe ata marshonin në rrugët e Romës, dhe shumë lartë, me një piedestal të lartë, me ca shkallë të larta, qëndronte Cezari. Dhe ata marshonin dhe i sillnin atij plaçkën e vendit të pushtuar. Dhe ajo që pashu në këtë vegim ishte po e njëjta gjë, ushtritë e qellit që marshonin. Në kohën e Romës, të gjithë qytetarët e Romës brohorisnin dhe thonin po, kur ushtarët i çonin plaçkën Cezarit. Ajo që pash në këtë vegim pash njerëz në trotuaret e qellit. Dhe pas ushtarë që marshonin dhe i sollën Jezusit mbretit ton plaçkën e tij. Dhe Zoti më tha këtë gjë. Ai më tha, a do të jesh një nga njerëzit e trotuareve? Ata në qell janë gjithsesi. Ata do të kalojnë përjetësinë me Jezusin. Apo do të jesh një nga ushtarët që më sjellin mua plaçkën time? Unë i thash, dua të jem një nga ata ushtarët. Këtë dua për secilin prej jush, për secilin prej jush që më dëgjon. Do të shihemi në mësimin e ardhshëm. Dua të sill diçka shtesë në përfundim të mësimit. Në librin e Ezekielit është një grup me priftërinj dhe një grup që quhet priftërinjët e Sadokut dhe të tjerë quhen priftërinjt që nuk jetuan me një bindje të plot me gjithë zemrën ndaj Perëndisë. Ata si të thuash ndoqën turmën. Por po të shihni Ezekielin kapitulli 43-44, pak a shumë aty do të zbuloni se Sadokut u afruan aq shumë me Perëndin saqë Perëndia tha: "Unë jam shpërblimi i tyre." Priftërinjë që nuk u afrohen ata duhet të kujdeseshin për tempullin. Mendoni pak për qëllin tani. Duhet të mendoni për përjetësinë. A doni të sundoni dhe mbretëroni me Jezusin? A doni të jeni nga ata që kudo që shkon qengji, shkoni edhe ju? E imagjinoni do të jeni pranë ti, në pranitë të ti, afër ti, ngjitur me të, të sundoni dhe mbretëroni me të në jetë e jetëve? Ky po që është motivim. Ky është motivim për të jetuar me qëllim. Dhe ja si duhet të veproni. Hapni fjalën e Perëndisë. Zbuloni se çfarë thot fjala e Perëndisë. Mos i lejoni të tjerët të ndikojnë vendimet tuaja. Lejoni fjalën e Perëndisë. T'ju nxis, do udhëhiqeni nga përjetësia.